dhe e dyta, do doja të theksoja raportin e Komisionit Europian në lidhje me çetjen e negociatave. Këto janë dy lajme shumë të mira për të gjithë ne, përfshirë dhe Presidentin e Republikës. Besoj që për pjesën tjetër do kemi mundësi pasaj të diskutojmë gjerësisht të gjithë bashkë. Mirë, kjo ishte... Këto janë lajme që ne kemi për cilë, normalisht, si donacionet dhe kredit që na u dhanë, si kurse dhe raportin e ndërmjetëm të Komisionit Europian, që nuk është i pari, në fakt, i këti lojë që vjen për çelën e negociatave në Shqipëri. Po, është disati që është gjithmonë pozitiv për Shqipëri. Të shojmë samitin e Zagrebi se çfarë do të ndodhë, po me qënë se sonda jemi mbledhur për tjetër që është. Pse e thashtë të jo? Jo, nuk e thashtë kot drejt samitit të Zagrebit, pa prodhuar ngjarje negative brenda vendit, sigurisht që gjërat do të jenë ndoshta më të lehta për ata që janë mbështetësit dhe përkrahësit tanë më të flakt. Mjaftojnë problematikat e tyre, s'kan nevojë të shtojnë problematika nga ana jon për të ecur në një drejtim ose në një drejtim tjetër. Po çdo vit kjo. Kështu që në këtë aspekt ne çdo vit presim diçka nga kryeministri, lëvizjet e presidentit mund të interpretohen dhe në këtë lloj këndvështrimi. Megjithatë, mund të reagonte ndryshe mazhoranca zoti Plumbi ndaj kësaj lëvizje të presidentit të Republikës Ilir Meta. I cili presidenti i Republikës, numri qytetar është jo të vogël në presidenti i Republikës, ky presidenti i Republikës është presidenti që ka kthyer numrin më të madh të ligjeve mbrapsht. Dhe sigurisht e ka bërë me një qëllim të caktuar. Po të kemi parasysh që përpara se sa të hynte në presidencë, doli dhe bëri fushatë elektorale krejtësisht antikushtetuese për forcën e tij politike, mos e harrojmë këtë gjë. Po ju heshtët natën. Të mos e harrojmë këtë gjë. Ju heshtët dhe e lejuat. E pranuat madje. Jo, kur ti zgjedh dikë në një post të caktuar apo kur na zgjedhin në një post të caktuar, ata që na zgjedhin mendojnë që ne kemi përgjegjshmërinë e nevojshme për të respektuar vullnetin atyre që na zgjedhin dhe për të respektuar vendin që na caktohet që të drejtojmë. Për këtë arsye, në momentet kur ti mendon që e zgjodhi një figurë të caktuar, të mirë të keqe, ai ishte vendimi që u mor në atë moment, duhesh të bësh respektimi i postit në cilin do të shkoje. Dalja në fushat ishte një gabim i rënd dhe i fillim i asaj presidence me probleme që po vazhdojnë të reflektohen dhe që në këndvështrimin tim janë probleme. Ka një vendim brenda strukturave të Partisë Socialiste? Politike opozitare më shumë se janë probleme kushtetuese. Ka një vendim brenda strukturave të Partisë Socialiste se cili do të jetë këtë tutje qëndrimi ndaj presidentit të Republikës Ilir Meta? Ne nuk e kemi të jetë tutje, ne e kemi tashmë të konsoliduar qëndrimin tonë ndaj presidentit, ne kemi një procedurë që kërkojmë shkarkimin e presidentit për shkelje të rënda të kushtetutës, ne jemi të bindur që ai ka bërë këto shkelje dhe vazhdon të i bëj, por sigurisht procedura vazhdon të eci dhe ne jemi të vendosur që ta çojmë deri në fund të procedurës. Do shkojmë drejt një shkarkimi politik të presidentit Meta pa pritur ngritjen e gjykatës kushtetuese? Ne nuk shkojmë dot drejt shkarkimit të presidentit në mënyrë politike. Procesi është i mirë për të caktuar, ka një komision parlamentar me specialistë të parlamentit, pra me kolegë tanë të cilët janë të fushës dhe do të bëjnë një raport për këtë punë, duke pritur edhe opinionin e Komisionit të Venecias. Ai raport i tyre do të votohet në parlament, po cili do që të jetë qëndrimi i parlamentit, gjithsesi, pa thënë fjalën e vet përfundimtare gjykata e kushtetuese, presidenti i Republikës nuk mund të shkarkohet. Që do thotë ju do të vazhdoni ta hiqni? Ne do të vazhdojmë rrugën tonë si parlamenti i Shqipërisë që kërkojmë shkarkimin e presidentit të Republikës për një çështje të caktuar.